Në pyetjen e Enverit, thotë selam aleikum, si të veprojmë kur e kam gruan dhe 2 djem kur tërkohën i thras në namaz që të falen por nuk më dëgjojnë. Sa i përket me unë 5 kohë të namazit i fali, por ata rrallë herë falen. Por unë me kam gulje gjatë gjithë kohës i thras në namaz, por nuk po kam sukses. Më thonë kjo është punë e jona, unë gjithë kohës bëj dua për ta që t'i udhëzoj Zoti në rrugë të drejtë, por kam frikë që mos po bëj mëkat me ta dhe mos po ngarkohem unë me ta dhe sa i përket emisioneve tuaj përcjellje gjithmonë. Duhet ta kem parasysh se prindi në familje vërtet ka një përgjegjësi shumë më të theksuar se sa antar tjerë të familjes. Ashtu siç thotë Allahu xhela wala në Kur'anin famlar kur i drejtohet burrave, ju drejtohet burrave, thot ku anfusakum wa ahlikum nara. Thot Allahu xhela wala ruajeni veten tuaj dhe familjet e juaja nga zjarri i xhenemit. Që nuk kuptojmë që njeriu prindi në fakt thot e ka një obligim më të madh ndaj familjes, për arsye se ai është përgjegjës për familjen. Edhe këtu nuk duhet kuptohet se prindi e ka obligim vetëm mirëmbajtjen materiale të familjes, që atyre t'u siguroj veshmbathje, ushqim, banim dhe siguri e kështu me radhë, dhe me këtë mjafton çdo gjë. Por përgjegjësi e prindit është gjithashtu edhe në edukimin e fëmijëve të tij. Do thotë se çfarë edukate po marrin ata, çfarë shkollimi janë duke ndjekur dhe për faktin se fëmia kur është në vegjëli, ai nuk e kupton qartë se çfarë është e dobishme për të dhe çfarë është e dëmshme për të. Neve shpeshherë na ndodh si prind kur jemi në familje dhe i kemi fëmijë të vegjël dhe kthehen nga shkolla që ti përcjellim atë detyrat që i kanë, çfarë kanë bërë në shkollë, çfarë kanë mësuar, a ka qenë i mirë në mësime apo s'ka qenë, vizitojmë shkollën për me e shiku, do thot notat e nxënësit e kështu me radhë, dhe kjo përcjellje është e domosdoshme për një prind nëse dëshiron do thot me edukuar fëmin e tij do thot në atë që ai tjetë do thot pastaj i zot i vetes kur të rritet. Në të njëjtin fond duhet prindit ta njëjtin qasje ta ketë edhe në aspektin e islamit, për arsye se fëmia në vegjëli nuk e kupton se çfarë është do thot e drejtë për të dhe çfarë nuk është e drejtë për të. Për këtë prindi obligohet që atij do thot t'ia përcjell edhe mësimet e fesë në kuptimin t'ia përcjell fen e qartë, fen e saktë, t'ia mësoj do thot që njeriu do thot në këtë jetë nuk ka ardhur pa ndonjë qëllim, që vetëm të jetoj, të kaloj do thot disa vite jetë dhe të shkoj nga kjo botë dhe të mos ketë asnjë synim apo asnjë objektiv se pse ka jetuar. Prandaj kohë pas kohë prindi duhet t'i këshilloj ata fëmijët në formën më të mirë, të mundohet t'u gjej atyre shoqëri, të mundohet t'i shoqëroj ai vetë në xhami duke shku. Kjo e tëra t'i bëj do thot moshën kur ata janë të vegjël dhe në atë moshën kur fëmia e shikon prindin e tij vazhdimisht me një shikim do thot të shëmbëltyrës. Për arsye se edhe nga aspekti social, edhe nga aspekti psiqik, vërtetohet se fëmia në vegjëli është kopjues, do thotë mëson do thotë nga të tjerët. Edhe kopjuesi më i mirë tek prindi është do thotë tek fëmia është prindi. Prandaj edhe sjelljet e prindit duhet prindi që mos ta gënjej fëmin e tij në sjelljet e tij të jetë do thot korrekt, për arsye se çdo sjellje e tij blihet nga fëmia dhe ajo është do thot me thon mostër apo ornek si themi ne, do thot për fëmin në përditshmërinë e tij. Prandaj edhe në aspektin e islamit duhet ta kem parasysh se edukimi islam i jepet fëmijës që nga vegjëlia, kur ai është në moshën 5 vjeçare, kur është në moshën 6 vjeçare, kur e sheh që prindi shkon në xhami, e shoqëron atë, kur e sheh prindi që falet në shtëpi, falet së bashku me të, kur bën një sjellje i tregon do thot prindi se ajo sjellje nuk është e mirë e kështu me radhë, dhe kjo edukat fillohet do thot që nga vegjëlia. E fatkeqësisht shumë nga prindet që kuptohet rrethanat e kohës që kanë qenë nga mosnjohuria, nga pamundësia që edukojnë
them kushtimisht edhe nga paaftësia për shkak do thotë të mosnjohjes së Islamit si duhet, ndoshta fëmijët e tyre i kanë bën moshën 20 vjeçare, 25 vjeçare dhe prindi tani ka kuptuar do thotë domosdoshmërinë e fesë dhe atëherë mundohet të mësoj, atëherë shumë e vështirë. Për arsye se veç fëmia është bërë do thotë një personalitet, ka kriju do thotë edhe ato rrjetet ku ai i merr apo referencat ku ai i merr informacionet dhe prindi pastaj nuk është ai kopjuesi të cilën e ka pas në moshën e veçlisë. Dhe këtu është ai konflikti që ndoshta edhe shqetësimi që e përmend ky shikues, që ndoshta fëmijët e tij tash kanë arrit një moshë madhore, moshën e pjekurisë. Po, me që thonë është punë e jona, atëherë kuptoj. Prandaj edhe mund të kuptohet që pastaj do thotë fjala e prindit nuk e ka atë peshën që e ka kur ata kanë qenë të vegjël. Dhe në këtë fazë nuk duhet vetëm të jetë komunikimi, me një fjalë do thotë që ti ata ti këshillojsh me fjalë, më thon o birim falu, o birim bëj këtë punë apo mos e bëj këtë punë, për arsye se kjo formë do thotë e komunikimit është një formë që shumë vështirë është që të akceptohet, që të pranohet, por duhet do thotë të bëhen disa sjellje dhe forma të tjera që të jetë do thotë ky komunikim të shoqërohet edhe me bindje. Prandaj ju duhet do thotë të punoni nga aspekti i të hulumtoni do thotë shoqërinë me kënd shoqërohen ata fëmijë dhe të mundoni do thotë që tu siguroni atyre shoqëri pak më të që kanë njohuri më të thokta në lidhje me Islamin dhe të mundoni do thotë të përdorni edhe forma do thotë që janë pak më joshse për fëmijët e asaj moshe që nëpërmjet internetit do thotë të mundoni do thotë tu siguroni atyre faqe islame ku ata mund të lexojnë apo edhe në diskutime që mos të koncentroheni vetëm në ato çështje që janë do thotë bëje kët apo mos e bëj kët, po të futeni në ato çështje që janë pak më shqetësuese apo kanë dëshirë fëmijët apo ata fëmijët të flasin, siç mund të jetë do thonë ndonjë problematikë e caktuar bashkëkohore dhe nëpërmjet asaj problematike që të bëhet do thotë elaborimi islam në lidhje me atë çështje, sikur që mund të jetë them kushtimisht çështja e të drejtave të njerëzit, çështja e të drejtave të femrave në islam, pastaj çështja e atyre gjërave që aktualizohen, sikurse që mund të jetë do thotë çështja e terrorizmit dhe islamit apo arrogancës dhe islamit e kështu me radhë dhe nëpërmjet këtyre problematikave që të nxitet interesi atyre fëmijëve që ata vetë ta njohin edhe ta shohin islamin nga brenda. Dhe nëpërmjet kësaj nxitje unë mendoj që ka mundësi që ju të ndikoni tek ata dhe të mundoheni sa më pak të përdorni atë formën gjenerale bëje kët mos e bëj kët. Për arsye se kjo formë në natyrën e njeriu do thotë është refuzuese. Edhe fëmia e vogël, disi i vogël kur ti e urdhron në diçka e shet do thotë që ai nuk ka dëshirë me zbatu atë urdhër. Duke qenë ndoshta 2 vjeçar e tash paramendon për arsye se kjo është në natyrën e njeriu, do thotë që nuk i pranon shumë lehtë urdhërat. Prandaj mos u mundoni do thotë vazhdimisht të jeni nga ata të cilët vazhdimisht bëjnë urdhra, por të jetë do thotë ai komunikim do thotë në forma të tjera që mendoj nëse ju i hulumtoni do thotë forma të tjera, mundoni të gjeni atyre shoqëri, të sillni ndonjë libër që u merr mendja që mund të ndikojnë që ata ta lexojnë dhe ta shfletojnë atë apo të hapni ndonjë emision që diskuton ndonjë çështje që mund të jetë për interes për ata fëmijë, nëpërmjet këtyre formave mendoj që mund të keni sukses më shumë se sa do thotë urdhri i drejt për drejt, faluni apo mos i bëni këto vepra e kështu me radhë. Zoti i di më së miri. Po vazhdojmë tani